Më vjen mirë që kjo pyetje bëhet me një lloj paragjykimi, sepse kjo ka gjasa, gjithmonë ky lloj paragjykimi buron nga një informacion dije që gazetarët, qytetarët e kanë, po nuk e shprehin. Nuk e kam me ju, e kam me opinionin. Kur të fitoni zgjedhjen do dal dhe do kërkojnë pjesë publike, po duhet të fitoni. Jo, Aida, e di pse bëhet kjo ka gjasa, sepse shumë mirë edhe në atë nëndërgjengjen tënde, por edhe të publikut është ajo e saktë, është realiteti që Rama ka kapur sistemin, përdor në mënyrë kriminale administratën, skalionet e krimit, e blen votën. Unë besoj që nuk bindni ju. E blen votën, tashi e këtu e ke gabim, sepse po flet me një person i cili ka bërë betejat edhe në rastin e zgjedhjeve politike, po unë jam përfaqësues politik dhe unë flas në... Ju me të gjithë çfarë ka në komponentë, nuk është... Unë flas në emër të forcës politike, unë nuk jam këtu individi që përfaqëson në emrin tim, jam emri im që përfaqëson në partinë politike dhe unë flas për vlerat e Partisë Demokratike. Dhe kjo do fitoni po, sepse ne do fitojmë në një situatë kur vota mbrohet, kur ka vendime të drejta ligjore, lejimi i koalicioneve, sepse në qoftë se ne do ngrejmë këtë paragjykim, akoma s'kan dalë programet dhe gjithmonë programet, vizione, Partia Demokratike, pse jo, ta themi ka qenë performante. Dhe çështja është që te kalohen programet dhe dalim tek pjesa tjetër. Qeverisja është një situatë korruptive, kapur në afera korruptive tila, që nuk ka as moral, as politik dhe njerëzor që të mund të vazhdoj të qeveris. Ka në favorin tuaj. Dhe jo, ka një gjë, kur e themi ne këte, janë favorin tonë. Unë jam edhe publikën, si jam vetëm politikan. Unë jam ai qytetari që goditet tek mirëqenia e tij, tek JPT, se zëri i tyre jam unë. Dhe në këtë situatë tillë politike, korruptive, si mund të ngrihet pikpyetja, do më thënë që duhet vazhdoj Rama, jo, por e di pse ngrihet pikpyetja, është ajo, sepse i ka kapur këtë gjë, dhe prandaj në një reformë zgjedhore ne duam edhe ndryshimin e sistemit, pse jo, edhe ndryshimit e kodit zgjedhor në raport me adresimet që ka bë OSBE Odiri,